Zëdhënësi i policisë rajonale në Prizren Veseli Gashi, stacionat policore Prizren dhe Prizren Veri, ka nisur patrullimi i njësiti të bicikletave, aktivitet ky që do të vazhdoj në qytetin e Prizrenit, diri në vjeshtën e vonë. Ky aktivitet i policisë ka për qëllim identifikimin e kundërvajtjeve të ndryshme në komunikacion, me tekst të veçantë kundërvajtje si lirimin e trotuareve, kyçet e pasigurta në rrugë, te kalimin e shpejtësisë, përdorimi i telefonit, mos përdorimi ripit të sigurisë dhe kundërvajtje të tjera, që me këto veprime shoferët mund të shkaktojnë aksidente në komunikacion. Iniciativa është e drejtorisë rajonale në Prizren, ku stacioni policor Prizren dhe Prizren i Veriu ka ndërmarrë veprime shtesë me qëllim që të krimit të hapësirave për qytetarët, po ashtu identifikimin e kundërvajtësve në trafik, ku të kemë të bëjmë me kyçet, mos respektimin e kalimit e dedikuara për kamësor, pastaj përdorimi i celularit, mos vendosja e rrypit të sigurisë. Kretë këto në ndikojnë edhe shpesh janë edhe shkaktarë të cilët vinë edhe deri të aksidentet të ndryshme në komunikacion. Gjitha këto veprime janë që të krijojmë një ambient të sigurt për të gjithë pjesëmarrësit në trafik. Do të vazhdoj me ndërmarrjen e masave dhe veprimeve policore ndaj kundërvajtësve të cilët rrezikojnë sigurinë në trafikun rrugor, me qëllim të parandalimit të aksidenteve si dhe ngritjen e sigurisë për të gjithë pjesëmarrësit në trafik. E ndaj atyre që nuk e respektojnë rregulla, do të ndërmerren masa konform ligjit të trafikut. Ky aktivitet do të vazhdoj deri në ndryshimin e kushteve klimatike të cilat parashifen në vend. Që i vjetë deri në vjeshtën e vonë. Po nga njëherë pëndosë që edhe kushtet edhe në vjeshtën e vonë janë të vavashme, kështu që këto njësi do të jenë në shërbim të qytetarëve të rajon të Prizrenit. Me këtë rast, policia apelon tek qytetarët që të kenë kujdesin maksimal gjatë qarkullimit në rrugë, duke kërkuar që të respektojnë ligjin, rregullat në komunikacionin rrugor me qëllim të krijimit të një ambienti të sigurt për të gjithë. Super aksion nga ëmbëltorja Sultan, vetëm 40 cent copa e baklavës. Ëmbëlsohuni dhe dhuroni baklavë të afërmave tuaj më të dashur. Sultan, mendon për ju.